por ne fac janata, janata që të ndohen nga paraoja, kriminele që vjedhin e kuruptojnë shtetin, jo zëtri minister! Po ti ja ke dhën shpatën budales edhe pret që ajtë mos të prenë, po ti... E kum dit që dhe shenë e vërshan, ko me shenë e vërshan. A je sigur ti që Liridoni mund t'i bëj balë Amerikës edhe Anglisë? Në voj me dhonë. O lot, me ty jëm ka foli, o lot. Pa në mësma që zonë zë ta qy në unë nda qy. Por si valja vre gudetit, por si gjama rëfes gjatare, por si ushtima një tërmeti, njashtu ashtë gjuha jonë shqiptare, a? Shep, nëllë! Të nditën, ri, tu, rullë! E për Benvejnë, që ka me ndonjë? E mirë është Benveja, nuk është, do me thonë, nuk është kërë i keqë Benveja, me motorë këtu mirë, po mund duke si me hecë dalë, në të që është me hecë në Benveja.